Kanë vjuar edhe sot aktivitetet e planifikuara me rastin e ditëlindjes së Muhamedit alayhiselam që organizohen nga ana e myftinisë së Tetovës, kështu në vazhdim e shumë aktiviteteve që janë mbajtur me rastin e ditëlindjes së pejgamberit Muhamedit alayhiselam edhe në territorin e myftinisë së Tetovës, nxënësit e medreses Isabeu, paralelja e vajzave në Tetovë shpërndan fletushka me moton, të tjerët rreth personalitetit të Muhamedit alayhiselam, si dhe nga një pako me llokum të sponsoruara nga kompania Blagoja Gjorqev AD, e cila posedon edhe certifikatën halal nga Agjencioni i Standardit Halal pranë Bashkisë Fetare Islame, dhuratat simbolike janë ndarë në qendër të Tetovës dhe para xhamisë së larme. Tradicionalisht, Bashkia Fetare Islame në Republikën e Maqedonisë çdo vit organizon manifestime fetare në kuadër të institucioneve më të larta të saj, konkretisht riasetit dhe muftinive, po njëkohësisht edhe në kuadër të medreseve, konkretisht paraleleve të vajzave dhe të djemve në Republikën e Maqedonisë, rreth përkujtimit të figurës më të çmuar edhe më ndikim në botë, Muhamedit alayhiselam. Ashtu si që në ditët e mëhershme, në për komunat tjera, konkretisht aty ku gjendet medreset, apo paralelet e medreses qendrori Sabeun, në Shkup, në Tetov dhe në Gostivar, në Shtip, edhe në Tetov sot undajtën fletushkat me motën Muhamedi alayhiselam, pra figurë çmuar e cila ka lënë ndikim në gjithë botën, po sot e kësaj dite e kemi fatin na si besimtar, po njëkohësisht na të pasuesit e rrugës së tij, që edhe na të përfitojmë nga tradita e tij, nga mësimet e tij dhe dua përcjellim gjeneratave të cilët vijnë në vazhdim. Nesër në ora 17 në ambientet e Pallatit të Kulturës së këtij qyteti, nxënësit shpalosin ekspozitën e tyre nën moton Artet e Bukura, ndërka që në ora 18 në sallën e Pallatit të Kulturës, nxënësit e kësaj paralele në Tetov organizojnë manifestimin qendror Muhamedi alayhiselam, simbol i moralit.